kako se implementira odlukata koja donesovme zajedno sa Ministarstvom za внутрішні работи во врска со зголемениот интензитет на контрола на прекрашителите на сообраќајните правила во градот Тетово, за да видиме како тоа се имплементира. Тука сме заедно со началникот на СВР Тетово и директорот на паркинг, за да гледаме кои се проблемите на терен при имплементација на ова одлука и современо дозволете ми да апелирам до сите сограѓани, до сите тетовчани да заедно работиме, да имаме почисти улици, пофреквентни. Улиците се за да се возат и да се помине по улиците со возила, тротуарите се за пешаците и да внимаваме за тоа што сите сме корисници и ги користиме овие улици, овие тротуари и сите сакаме да тие бидат фреквентни и да бидат проточни. Затоа ги замолуваме да паркираат таму каде што е местото или па ако не мора да излезат со возило во градот, ако се од градот, ако не мора да излезат со возило, нели и ќе биде добро за нивното здравје ако пешачат малку повеќе и ќе придонесат да нема гужва во сообраќај. Како има подобрување барем некој градоначелник? Па сега според информациите кои ги имаме од СВР Тетово, само овие 3 дена кога веќе се реализира ова акција, има над 100 предупредувања и казни до граѓаните. Ќе се продолжи со истиот интензитет и понатаму, за да тоа што е целта да улиците бидат пофреквентни, тротуарите почисти за казни за непрописно паркирање. Е вот ветни инспектив, си е вирсуват. Po ka përmirësime, po nuk është ajo që duam të gjithë, ne do dalim përsëri bashkë të shohim veçanërisht kryqëzimet dhe bulevardin Iliria ku paraqitet problemi më i theksuar dhe që bashkarisht ne ju si mediume, policia, parkingu të bëjmë presionin dhe të vetëdijsojmë qytetarët që të jenë rrugët e lira dhe trotuarët e lira. Ka nevojë për një plan marketingu, për një plan ndryshe përveç policisë, që të ketë një vetëdijsim edhe përmes një afere përmes mediave. Po sigurisht që është si ide është qelluar, ne do të shohim që të bëjmë një kampanjë vetëdijsimi përmes komunës, por sigurisht në bashkëpunim edhe me policinë, edhe me parkingun, që sepse edhe në këtë fazë ne kemi thënë që nuk është qëllimi dënimi qytetarëve, por është vetëdijsimi që të lirojmë rrugët dhe trotuaret për veturat dhe parking. Kryetar, fiks para komunës krijohet një kaos. Edhe me rregullor në vend që se zën një vend parkim, ju keni drejtë që të veni bllokator. Pse nuk mundohen bllokator aty? Para komunës kemi çdo herë kaos. Aty ku është nën menaxhim të parkingut, rregullisht bllokohen veturat. Problemi është që kemi thënë dhe vazhdon të ngelet si i tillë. Jashtë vend parkimeve që menaxhon parkingu i qytetit, duhet patjetër prezenca e policit dhe këtu ka qenë ajo mungesa e vazhdueshme e policëve të uniformuar që e folëm me ministrin tani më me domethënë kontrolle të shtuara edhe të pjesës tjetër të sektorit për punë të brendshme po realizohet. Para komunës Tetovës është evidente në vazhdimsi që ka paraqitet probleme dhe gati se çdo ditë vetë janë paraqitur drejtorit të parkingut që të ndërmarr masa, por edhe një herë paraqitet po them problemi vetë sistemit si funksionon në bazë të ligjit që çdo veturë e cila largohet nga rruga apo që duhet të dënohet për parkim pa leje duhet vi vetë personi që e ka bërë shkeljen, duhet që ati t'i shqiptohet edhe dënimi. Pra, vetë ligji ka kufizime të cilat ne nuk mund ta realizojmë atë plan për lirimin e rrugëve. Ministri gjithashtu potencoi që është ndryshimi i ligjit në procedurë, që tani tutje dënimi do të shkojë drejt për së drejti deri tek pronari i veturës dhe jo deri tek ai që e ka bërë, domethënë shkeljen. Pastaj pronari do duhet të merret me atë që ka dhënë veturën në shfrytëzim nëse ka bërë ndonjë shkelje në komunikacion. Kryetare, e keni shitur parkingun te Renault?
parkingun e komunës të mbyllur? Jo, nuk ka diçka të tillë, nëse është shitur do të ishte procedurë të hapur transparente, nuk ka diçka të tillë. Kryetar premtuat parkingin në kate, ndërkaq po e shohim të tokën në një kaos të madh. Juve po ju kalon mandati, me njerë pas 6 muajsh tullët në pres konferencë dhe thatë se do nisin parkinget në kate, i përcaktu bile edhe vendet se ku do të bëhet kjo, ndërkaq që edhe pas 4 viteve mandat, afro 4 viteve mandatit tuaj Tetova është në kaos. Ne po punojmë për ditë për ta rregulluar këtë kaos. Kjo nuk është vetëm si mungesë e parkingjeve, por është si mungesë edhe të vetdijes së një pjese të qytetarëve dhe ne po punojmë që duke nisur nga studimi i mobilitetit i cili nveçmë po punohet, që problemin ta zgjidhim në mënyrë sistemore dhe jo në mënyrë të një kampanje parazgjedhore. Kjo nuk është problemi zgjedhjeve dhe i kampanjës parazgjedhore, është problemi kamoqëm dhe i cili kërkon një zgjidhje sistemore. Në këtë drejtim, e kam thënë dhe po përsëris, nga plani mobilitetit do dalë nevoja se sa vend parkimi duan Tetovës dhe kuj duan ato vend parkime dhe pastaj do të gjejmë edhe zgjidhje adekuate. Unë besoj që plani mobilitetit duhet dikun deri ka fundi prillit ta kemi gati dhe do dalim me gjeqet nga ai plan dhe do t'i prezantojmë para opinionit dhe aty do të vendoset se si do shkojmë më tutje në drejtim të zgjidhjes së problemit. Një pyetje kam për drejtorin. Po, mas andaj. Kryetar, kaldërmat prej te rruga ajo Zhurqinjon marrë janë shtruar tek rruga e Butiqeve, ndërkaq qytetarët që janë kohën se kanë probleme të shumta dhe dimrin e kanë kaluar në një kaos të madh. Edhe aty ka qenë kushte të dimrit që nuk ka mund të punohet. Tani vetëm është përmirësuar janë përmirësuar, kushtet atmosferike dhe sigurisht që nga ky moment do të nisin edhe përgatitjet për ta rregulluar edhe atë rrugë. Për momentin është e vetmja rrugë në Tetovë që është ende nuk ka nisur punimet për ta rregulluar. Gjitha vendet tjera cilat janë nis punimet janë duke realizuar në bazë të dinamikës së paraparë. Kështu që unë kërkoj falje nga qytetarët, por ishte në një periudhë të papërshtatshme të dimrit që nuk mundshim në kushtet dimrit të bëjmë asfaltimin asaj rruge, po nga ky moment vetëm kanë nisur përgatitjet që edhe ajo rrugë të rregullohet si gjithë rrugët tjera. Evo, na makedonski samo kosa këtë. Znači, se работи за несоодветни временски услови, зима не може да се асфалтира. Од моментот кога веќе се подобрени климатските услови, дадено е налог за да се продолжи со реконструкција на тој пат, односно и до асфалтирање, и се надеваме дека како и во другите улици што се во тек на изградба и таму бързо ќе почнат работните активности. За Журчин, во Горна Чарчија. Може да дискутувате што се ġukata kush se projekt ligjin e ġust, që se diskuton për të ligjë, ato projektet ligjit e shqipa. Ne kemi thënë edhe më herët që gjykata kushtetuese nuk duhet të merret me çështje politike. Sigurisht që ligji si i tillë nuk i plotson kërkesat e shqiptarëve, por duhet të implementohet dhe ne besojmë që gjykata kushtetuese ka çështje tjera shumë të rëndësishme të cilat duhet t'i zgjidhë sa i përket kushtetueshmërisë. Në këtë drejtim, po të ketë çfarëdo lloj diskutimi sa i përket ligjit për gjuhët, uroj që gjykata kushtetuese të sjellë vendimin në drejtim të orientimit për implementim të njëjtit dhe sigurisht që ky ligj të jetë praktik dhe implementueshëm dhe në interes të shqiptarëve dhe komuniteteve tjera, ashtu siç ka qenë edhe qëllimi i miratimit të tij. Jarësmani italianë të thënë se nuk do të diskuton zgjedhje dhe kryen krizë politike, ndërsa i vlerësim të zgjedhjet doli me një deklaratë do shkojnë në zgjedhjen e parë. Si i komentoni këtë? Shikoni, po shifet që BDI e ka humbur busullën, janë pa kokë. Unë e thash edhe në një rast tjetër, po e përsëris edhe këtu. Ata veç tentuan që të bëjnë krizë politike, por nga tenda dolën kokullur. Edhe njerë po e përsëris, duhet të pastrojnë me krimin dhe korupcionin nga radhat e tyre. Nuk mundet blerim buxheti që
me vite ka qenë në pozita dhe ka indikacione të cilat e inkriminojnë edhe atë vetë në raste të dyshimta korruptive që të flasë për krizë politike. Pra, ne flasim për një parti politike e cila për 20 vite më shumë në pushtet ka keqpërdorur në ekstrem pozitën e tyre dhe tani ata para se të flasin për mbrojtje të drejtave të shqiptarëve duhet të flasin për pastrimin e korrupsionit brenda radhëve të tyre. Sikur e nisën vettingu dhe po e haruan vettingu. Nuk e di cili është rezultati i atij vettingu kur e dim ne çdo qytetar e din se gati se gjithë funksionerët e BDI-s janë fut në qeveri pa asnjë dinar në xhep dhe kanë dalë si milioner. Pra, vettingu duhet nisë nga Ali Ahmeti, familjarët e tij dhe gjithë ata më poshtë dhe pastaj të flasin për një parti të reformuar dhe të flasim për ofertë politike për shqiptarët dhe qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Što pреминавме на другите теми, може ли ова сега? Уште еднаш. Да.